Sot organet të shtypit publikuan faktin që 8 qendra të forcave të armatosura të Republikës Kosovës me rreth 600 njerëz të armatosur më së miri, edhe tani pas përfundimit të konfliktit në Kosovë, qëndrojnë në vend dislokimet e tyre, çka përbën një shkelje të kushtetutës së Shqipërisë. I pyetur për këtë, Sabit Brogaj, këshilltari i presidentit Mejdani, përgjigjet për TV Klan. Lidhur me këtë konstatim që është paraqitur edhe në media, unë do të paraqisja kuadrin ligjor që imponon cilindoj individ, grupi individësh, shtetas shqiptar ose jo shtetas shqiptar, që nuk kanë të drejtë të qëndrojnë të armatosur apo të aq më keq të organizuar në grupe në territorin e Shqipërisë. Në qoftë se dikur kishte një motiv, çlirimi i Kosovës dhe natyrisht kishte të bënte me grupet e kosovarve që ktheheshin në Kosovë për luftuar atje, tashma kjo periudhë ka përfunduar dhe të gjithë këto grupe ose individ duhet të nisen Kosovë, të futen në strukturat, në organizmat e jetës shtetërore dhe shoqërore në Kosovë dhe të ndërtojnë Kosovën. A do të ndërmarrë qeveria shqiptare ndonjë mas kontrolli ndaj këtyre organizmave që veprojnë? Unë besoj që nuk dohet e nevojshme se ato do të nisen Kosovë.